Pa dyshim që derbi i javës është ai ndërmjet të Ballkanit dhe Llapit që po ashtu starton tani. Fillon në dueli këtu në për Parim Thaçi. Ja, aksion i Liris, mund të jetë situatë të rrezikshme kjo tani goditja dhe intervenimi perfekt e ka nisë sërish për mrekulli këtë ndeshje Hadis Veli. Gjilani Pruti me të jashtëmën në për Veliun që është kryrë në kraun e majt i pasigur të aty e këpaji Gjilani Gjëtje Gjilani Pruti ja mundësi ata në këto dhe një vazero dhe normalisht 3 lona zrolaj Malisheva në e përsi 13 minuta rasti par serios dhe nuk e lëshon tani bashk top realizuesi i Superligës 3 lona zrolaj që do të ketë goditje direkte apo do të shkohet në arkim jo direkte nga Mustafa ofrisht e kjo mbetet 1-0 plak është përshkon edhe për kundër faktit që është një iniciativë e skuadrës vendës e kjo nuk mjafton nga se duhet realizohet, të krijohet rastet realizohet. Gjilani, a do të dënojë në fund të pjesës e parë këtu Lirin Bruti. Hadis Veli dhe këtu gjyqtari Alban Shala mbyll pjesën e parë, Liria 0, Malisheva 1. Mjafton e kontrollon topin këtu Stafa Ekpaji. Goditja nga distanca, Lika i provoj, mundësia për një kundërsull, ma do të ketë, jo, ka ndërhyrje të palijuar këtu. Lika i përja shtohet. 4 minuta brenda pjesës e dytë. Skuadra e Malishevës do të kërkoj një gol të shpejtani. Aliu. Ja mundësia dhe 2-0, Etnik Bruti, minuta 51, në momentin më të mirë, realizon skuadra e Malishevës. Ashtë duke shikuar dhoma varit këtë situatën e golit, duke të po, shojme o njera ishte pozicion në i pa regullt kë, apo jo. Me gjithat pozicion i pa regullt, mbetet 0-1. Qaka. Vitia. Vitia nuk e këtë topin ashpirë sa duhet, por Hadis Veli është i vëmençëm. Berisha. Berisha dhe shikoni se qka ka unë për Gjumqi. Qfar rasti për Lirin në që... Mundësia për Malishevën që... Kriote përsia për 2-0, Elë Shala të Mustafa. Vitia Bokur të Azrolaj, Atali Azrolaj! Fenomenal intervenimi nga portieri. Arlis Shala i cili mohon në një Eurogol. Andri Stafa. Gjumësi. Goditja dhe qëfar fati tani. Qëfar fati për Malishevën ishte imposhtur të portieri Hadis Veli. Pak në Bruti. Hapsira për goditje. Bruti. Gjëtje Bruti godet dhe 2-0. E tash. Gjithë shka këto merë fondë, minuta 74, Etnik Bruti, Malisheva avanson 2-0, 3 pik tjera të mëdha, që do të ndërgoj në kuotën e 47 pikëve skuadrën e qëndrimkidës, dhe Mustafa. Pira dhe Bruti, për sëri apsira për goditje. Nuk vendos këtër, paso të Azrolaj, blokot Azrolaj, Zogaj, Matije, betet 2-0, rast ideal për Malishevën, që definitivisht të të mullohës gjithë shka këtu.
Matije. Pasimit e Hazrolaj, blokohet nga Sisoko dhe kjo goditje. Por ja tani Veliu, Hazrolaj. Tjetër goditje dhe shtylla shpëton Lirin, minuta 85. E tani Pira. 3-0, Agon Gjaka shënon, kapiteni. Ekzemi janë zakon shumë shojmë këtu med vërtet e rëndësishme, por një qëndër mbrojtës e poshtë dhe kapiten që të shënoj. 3-0, fitore bindës e skuadrës Malishevës. Goditja Gazrolaj, tjetra tani dhe, qfar fati për Lirin. Korner do tjetë. Asnjë e mbyll këtu takimin. Liria Malisheva, 0-3.